saj përket vazhdimit të deklaratës së dëshmitarës Kimete Berisha të propozuar nga ana e prokurorisë, ne si mbrojtje konstatuam se kjo dëshmitare nuk ka qenë e kualifikuar të bëjë një vlerësim kinematografik si që është e thirrur dhe e pozicionuar në atë ministri të bëjë. Na vjen keq që këtu ka orë pyetje jo profesionalizmi dhe rrjedhimisht edhe nuk ka mujt me bë një vlerësim të sakt në projektin e Armand Marinës aktorit.